Zjarët e shumë që po përfshin Shqipërin kanë kryuar një gjendje të vështirë dhe pasoja do të jenë të rënda, ajo që shpesh thuet në media po hoet edhe në raportin e fundit të bashkimit evropian, si pas të cilit Shqipëria ka munges të menadgjimit të të dënave. Ka progres deri diku me e Linjes në ngritin e zyrave të informacionit dhe menadgjimit të emergjensave civile, por nuk ka pasur progres në nivel lokal dhe rajonal. Po kështu, në raport vijohet të vijet në pas e kapaciteti institucioneve për menadgjimin e emergjensave civile është i ullët. Kapaciteti institucional dhe bashkëpunimi midis institucioneve të mbiqqyries duhet të forcohen për të siguruar veprimet e efektshme ndaj situatave të emergjensës. Por ajo që është me rënda, është fakti se bashkimi evropian në raportin e vetë për Shqipërin e ka cilësuar sektorin e emergjensave civile, si njën nga sektorot ku abuzohet më shumë me fondet publike Keshmenajimi i fondeve publike lidhet kërësisht me emergjensat civile, pagesën e detyrimeve të prapambetura dhe kontrata punësh publike, furnizime e shërbime.